Base tu edhe një qik për satirë, shumica e futbolistave të mëdhenj nuk kanë ngjarë nga baballarët, por kanë ngjarë nga mamat. Kështu që kjo është edhe diçka tjetër që nuk janë bërë futbollista. Nëse me atë mentalitet, me atë vullnet që ka Rudi... Vetëm Rudi ka... E ka pasionin edhe në fushën nuk e di nëse ka atë pasionin e Rudit për futbolin, për kushtimin, për gjithësin, unë besoj që ata do... A i ta djali fiton më shumë para se unë të soltiku. E, pa, ka ndryshuar. Si, ka ndryshuar, dakor. Kemi në i lajmë, kemi Fation... Jo, që të si e ma... Se ti gjithmonë jetë e lajme sportive që... Nxjerr tek tema në kohë reale, kemi në i thuaj. Sepse jemi këshu... Lajmë nga që vjen nga Jasir Asane, që ka një thumbim, si duke për një postim, ka postuar një diska në rrjetet sociale. Qa thot Jasiri? Që nëse se ke veshur kur fanelën e Partizanit, nuk e kupton dot se sa e rëndë është. Është si duket është një kujë... Vazhdo në gjithë hanë vetëm shkruajnë për Partizanin që nuk shkon mirë.